Turizmi, energjia e rinovueshme si dhe infrastruktura janë sektorët për të cilët kryeministri Sali Berisha i bëri thirrje për investim biznesmenëve të Izraelit gjatë forumit të përbashkët ekonomik mes Izraelit dhe vendit ton. Kreu i qeverisë shqiptare Berisha bëri një ekspozet të detajuar të ekonomisë së vendit, duke theksuar se Shqipëria i ka të gjitha potencialet për të mikpritur investitorët Izraelit në të gjithë sektorët e saj ekonomik. Gjatë fjalës së tij, Berisha shtoi se qeveria do të mbështesë të gjithë investitorët e huaj, të cilët duan të zhvillojnë biznesin e tyre në Shqipëri. Vendi ynë ka midis të qetë për biznesin. Shqipëria ka taksat më të ulta dhe ne jemi të vendosur të krijojmë një klim biznesi, sa më të përshtatshme për investitorët pasi vendi ynë ka potenciale të mëdha zhvillimi. Ka prioritete në këtë vend që përshtaten shumë mirë në sektorë të ndryshëm të vendit tuaj. Këtu keni mjedisin më miqësor për bizneset e huaja. Vendi ynë i ka të gjitha potencialet për të ndërtuar 445 hidrocentrale. Ju ftoj miqësisht të investoni në sektorin e energjisë. Turizmi duhet të zhvillohet. Është sektori më i mirë deri më sot. Kemi arritur shifra të jashtëzakonshme me turistët. Kemi vi bregdetare të gjatë. Kemi shumë ujë. Por mos harroni se ky është vendi më malor në Europë. Ka male nga doku edh syt e me shumë resurse minerale: krom, bakër, hekur, nikel. Pas një pasqyrimi të detajuar të ecurisë ekonomike vendase nga shefi i qeverisë, zëvendës kryeministri i jashtëm i Izraelit dhe njëkohësisht ministri i jashtëm i këtij vendi Avigdor Lieberman, ju përgjigj thirrjes së Berishës për investim duke thënë: First of all, I must recognize after such impressive presentation, everybody will invest in your country. Çdo kush do të investonte në vendin tuaj me këtë prezantim të detajuar që bët ju. Gjatë forumit të biznesit Izrael-Shqipëri, Lieberman theksoi faktin se Shqipëria duhet të tregojë kujdes me sistemin e saj financiar dhe duhet të tregohet konservatore në këtë drejtim, pasi sipas tij kjo mas do të sillte inovacione të tjera. Zëvendës kryeministri i Izraelit u shpreh gjithashtu se Shqipëria është e bekuar për pozicionin gjeografik ndaj kërkesa për investim në turizëm nga kryeministri Berisha, do të marrë përgjigje shumë shpejt në të ardhmen. Ju jeni të bekuar me male, shumë ujë dhe bregdet. Një ditë më parë prezantova bashkëpunimin ndërkombëtar turistik, mundësitë që ekzistojnë në sektorin e turizmit. Ndaj besoj se në një të ardhme të afërt do kemi rezultate shumë të mira në këtë fushë. Forumi i biznesit Izrael-Shqipëri, i cili zhvilloi punimet e tij para ditën e së mërkurës në Tiranë, është i pari forum ekonomik që mbahet në vendin tonë me të tilla përmasa. Ky takim me frym bashkëpunimi u organizua nga dhoma e tregtisë dhe industrisë në Tiranë. Dhe në këtë forum, krasi përmarrësve nga Shqipëria dhe Izraeli ishin të pranishëm edhe investitor nga Kosova dhe Maqedonia.